Një ngjarje e rëndë ka tronditur ditët e fundit opinionin publik. Një sekt fetar dyshohet se ka rekrutuar familjen Josifi nga Përmeti, e cila banonte në zonën e kombinatit, duke çuar në vetflimin e nënës dhe njërës prej vajzave. Me besimin se pas vdekjes do të ringjalleshin, ato kishin qëndruar pa ngrënë për disa javë. Si pasoi, njëra prej vajzave dhe nëna humbën jetën. Të pyetur për Adrianet, përfaqësuesit e besimit të krishterë mbajnë të njëjtin qëndrim, duke cilësuar vetvrasjen si një akt të rëndë. Për atë pirokostolin, në besimin ortodoks vetflimi është i dënueshëm, pasi jeta është dhurata më e madhe që Perëndia i ka dhënë njerëzit. Në teologjinë e krishterë, vetflimi në një këndvështrim të tillë është krejtësisht i gabuar dhe i dënueshëm. Në kishën ortodokse nuk lejohet vetvrasja. Madje sipas kanoneve të shenjta të kishës, nuk kryhet as shërbesa mortore, ceremonia mortore për persona të cilët vetvriten, vetëm nëse janë në kushte të posaçme, të cilat merren në shqyrtim nga drejtuesit kishtar dhe merret vendimi për të kryer kjo ceremoni apo jo. Por në çdo aspekt tjetër vetflijimi është i dënueshëm. Neve lutemi për të gjithë dëshmorët, edhe Shënasti ishte vetë dëshmor, lutemi për gjithë ata që kanë dhënë jetën e tyre për fe edhe për atë dhe, themi në lutjet e kishës, por e dënojmë çdo akt vetflijimi, sidomos e parë në këndvështrimin fetar, ku duke u vetflijuar, presim një ringjallje më të mirë. Neve presim ringjalljen e të gjithë shpirtrave, e të gjithë njerëzve, por kjo do të vi në orën që Perëndia do të caktoj, dhe deri atëherë neve ftohemi dhe nga Perëndia për të jetuar një jetë me hirin e Zotit, duke ndihmuar njëri tjetrin dhe duke i dhënë vlerat e saj jetës, e cila është dhurata më e madhe që Perëndia i ka dhënë njeriu. Jeta është një dhuratë e Perëndis dhe neve duhet ta respektojmë këtë dhuratë, ta nderojmë edhe ta jetojmë siç duhet. Të shenjtë cilëson jetën edhe Don Martin Thompson, i cili nënvizon se në besimin katolik vetvrasja konsiderohet mëkat. Vetvrasja gjithmonë, edhe se kuptohet, sepse njerëz dëshpërohen edhe, por vetvrasja është në mëkat kundër Zotit. Vetëm ai ka dhënë jetë prej fillimit të jetës, që është në barkën e nënës, deri në fund, është në gjë e shenjtë. Por Zoti është mëshirshëm edhe do të lutemi për ta, edhe do të thënë nuk dënonsojmë të tjerët, dënojmë të tjerët me mendime, por nuk është e drejtë. Me kthy në të vërtetën. Megjithëse ekzistojnë shumë pikpyetje rreth kësaj ngjarje, fundi së cilës u paraemërua nga të afërmit, mbijetuar e vetme familjes, pritet të hedhë dritë mbi të vërtetën e frikshme që tronditi mbar opinionin publik, duke marrë vëmendjen edhe të mediave botërore.